Ministri i Arsimit Besa Shahini braktisi sallën e takimit me studentët e Universitetit të Shkodrës Luigi Gurakuqi, pas kërkesës së këtyre të fundit për praninë e medias. Studentët kërkuan praninë e medias për transparencë të takimit, por sipas tyre ministria u largua pasi ka frikë nga përballja me të vërtetën. Ne kërkuam transparencën e pyetjeve tona. Ne nuk kishim ardhur këtu për të bërë pazare me ministrin, as me rektorin e nderuar zotin Adem Bekteshi. Kërkuam praninë e kamrave, kamrat nuk u pranuan dhe me sa duket, kjo ndikoi që të ndodhte një precedent i paparë ndonjëherë. Ministra braktis takimin, nuk pranon kamrat. Na trajton edhe braktis sallën. Pse? Sepse pyetjet dhe përgjigjet e saj do t'i dëgjonte gjithë Shqipëria. Kjo dëshmon më së miri dështimin e kësaj qeverie dhe kësaj ministres, e cila është thjesht dhe vetëm bashkëpunëtore e ministres pasardhëse. Pra, ju mendoni që kishte frikë kamerat për shkak të 1 milion përqind të rroj sistemi i tyre, studentat prapë të janë vendosur dhe ne presim vetëm çfarë ata duhen të bëjnë reforma konkrete në shërbim studentave. Pas kësaj, ministra Shahini reagoi në rrjetet sociale, duke theksuar se ishte dakordsuar me studentët që takimi të zhvillohej me dyert të mbyllura.